Autoritetet e policisë greke në vijim të masave të marra nga qeveria greke mbi përballimin e situatës krijuar për shkak të pandemisë COVID-19 ka njoftuar palën shqiptare për shtyrjen e afatit të bllokimit të pikës së kalimit kufitar kapshtis deri në datën 19/4/2021. Deri në këtë datë, dalja nga Shqipëria dhe hyrja drejt Greqisë nëpërmjet kësaj pike kalimi vijon të jetë e mbyllur, ndërsa dalja nga Greqia dhe hyrja drejt vendit tonë do të jetë lejuar nga ora 6 deri në orën 22 të mbrëmjes për të gjithë shtetasit dhe kategoritë e mjeteve.